Nuk është vetë tweet-i Albinit. Është edhe fjalimi i Glaukut, se sikur në rastin e Erdoganit, edhe në këtë rast të tjera, e kena përdor kush e disa herë Glaukun, sharmant është, është i lezetshëm se kur e thët, nuk mundesh më thonë ma ke hek për kontekstit se është që aty. Që që a thët është kjo për asociacionin? Ngoj edhe ti. Gungune. Se ja kalon fajn një herë komunës. Komunë ja kalon fajn për përësin që... Si e ka përësir. Se po kjurve dhe një që vo. Kërkuse për shëndetje. Ane. Ske kjo mërë, se kërkja do, këtë mësash kjo. Që të lakla u këllat tjetër për asociacion, mësë di që atë kohë. Qysh për përësin që tu? Këtë asociacion e ka hedhë poshtë gjykata kushtetuse. Po? Ashtë që është të gjendet një formë e re e asociacionit. Duhet të gjendet një formë e re e asociacionit, por kjo është shumë e vështirë në këto kushte, kur gjykata kushtetuse, për shëndetje. Kur gjykata kushtetuse e ka hedhë poshtë. Kjo, kur dëshmi i këpytjes, që me nëzës vratë mu kap dikun, a vetin për shëndetje, kur me abanon, atë të shkojnë atë dojtë. Tham qërë, se a ditë qysh, sëtë kom me lujtë Manchesteri me Liverpoolin e mani, hajtë se këshyrën pak ma vënë, e benzës presë mu bo ma vënë, edhe në fund, tha, duhet me gjithë, qështë e tha? Qështë ma vjore? E asociacion. Leli. Ta shështja është të gjendet një formë e re e asociacionit. Qështë në shumë, ta? Duhet të gjendet një formë e re e asociacionit, por kjo është shumë e vështirë në këto kushte, kur gjykata kushtetuse, për shëndetje. Duhet jetë. Kur gjykata kushtetuse e ka hedhë pusht. E ta është farë formët asociacionit e një me gjithë? Sko zednit. A sko zednit? Sko. Ata që e kanë bo, kanë shku shpi. A po, a? Po. Si sot i rëma boj e ka full që ta shte. Hajë qysh ka thonë për para që të matë glavu këtë në gëmë, festim, jo që të që e qesim që ta shte, dëmonë, që kja që të që thëtë dhëtë me gjithë një formë të asociacionit, edhe që kja që thëtë s'ko asi, s'ko kësi, s'ko heq, nuk është një shekull në midis që të në. Ja, ty dhe tre mujë, dëmonë, to në mojna men. A mo a i këtu i thëtë për këta, këta ditarit zërbis, me këta hull, jo me mu. Lëshoma tjetërën, ngoj edhe ti. Jo, Zajnisa nuk do të bëtë kur. Kur? Në lojës bak. Dë më thonë për mi u binë që nuk o mëti, këtu e rmoli i ka pa mjëllë flëkt. Se t'i shkonë ma mëti, i ka vasë flëkt qelë. Kështu që edhe ti, a peshe, kështu flëkt e mjëllë të i ko. Jo, Zajnisa nuk do të bëtë kur. Kur sa më bo? Kemi qef jo më bo. Asociacioni pa kompetenca ekzekutive, a do të bëtë? Nije. Unë mendoj që ju, nuk do të bëtë, Kosovës nuk i duhet kur far asociacioni askësi, asasi, sepse nëse është bashkimi komunave sërbe, në qëfar do mënyre, unë mendoj që nuk duhet ndodhë kur. Hajë që të makit jetë, që onë të freskë dënë. Këtë asociacion e ka hedhë poshtë. Pak ma i butë, pak ma i amë. Ta shështja është të gjendet një formë e re e asociacionit. Qërë formë e motër? Duhet të gjendet një formë e re e asociacionit, por kjo është shumë e vështirë në këto kushte. Dali më bo horë, për zotë i u hikë. Pak ljumë të rime për zetë një. Këtë poka kushtetuse e ka hedhë poshtë. Këu, këgjërë, kejtë që të zhvillimi janë ka bonë, një mujë ditë. Kejtë që të këndërthonje. Qërke, ajtë atë plakin që të madhë njerëve që atë... Që? Dhe ja kalon fajnë një herë komunës. Komuna ja kalon fajnë për asin që... Që, ta, pa. Që ka përësir. Që po këshirëve ka një që vo? Kërkuse për shëndetje. Ane. Ani, hajtë shkujmë, që qështujnë nga nga qeverisin këta që dy vjetë, asë dhe njëri që e nga bojnë. Jini mësu me pronë të jo. Ja mësu, asë dhe njëri me ka një në lidhë. E kanë shojtë Erdoganin, për menën që, bo, pa mani jurishtë Erdoganin, mani i dirke Albini në zidhët Amerikës, dhe i ke vëtën e Bajdenin, Bajdeni e Majmini, tashtë ju kanë gjujtë Eskobarit, co met njëri një tweet me shkru, pikëtë në, veç kër ishe për funi, qëlletit, shkrujnë, komentojnë, shojnë, në fund, të rëllak Bajrakin, tha një farë, fort me të asociacionit me gjithë, uni me, a tha tërheqe besnik vizlimi? E dha i ka po sjallë të furë. Keni qef jo, me morë jo apet për shtetin. Kësh? Me dha dërheqe. Po dha? Ju pronta. Po dha dërheqe. Shko në vuj me dha dërheqe. Në shama të snik vizlimi? Në atë moment, kur qeveria Kosovës e ndryshon qëndrimin për asociacion, Plas. Edhe thot, do të kryot asociacion,
qoftë edhe me kompetenca jo ekzekutive. Ose bo asociacione. E si tash është? Vislimin nuk është modelo. Qishtë taj? Qoftë edhe me kompetenca jo ekzekutive. Mi. Besnik vislimin nuk është modelo. Okej. Të shëtë dikush tjetë vjene bënë. Qëtë ma glavukën edhe njerë një varë loj asociacionit? Këtë asociacion e ka hedhë poshtë gjykata kushtetuse. Ta shështja është të gjendet një formë e re e asociacionit. A, një mërë njerës, asë një arë. Duhet të gjendet një formë e re e asociacionit. E së farë, a di që jetë dërhejë që vësë njëgjë? Kushte, kur gjykata kushtetuse për shëndetje. Gjykata kushtetuse e ka hedhë poshtë. Dë me thonë, kena ardhë në 2-3 javët ma të rëndësishme. Politike, dvenit tonë, po jo si mas shokut sa dire ma boja, që dike, është koha momenti më i rëndësishëm politik në historinë e Kosovës. Nuk ka momenti më i rëndësishëm në historinë e Kosovës, sepse ne të dashën shikus, dë, hajna shpageta, nuk ka luftime, dhe më thonë, momenti më i rëndësishëm në historinë e Kosovës, dhe konë 98-99, ku Albini e konë të United në banes. Pra këta përmënun me paracit si momentin më të rëndësishëm në historinë e Kosovës. Ja, ja, veç një asociacion keni me kalu. Është një asociacion që ju keni pagzu za hednicë. E tash, glau ko të mënu, zë me thonë, qysh me thonë, që të me shti që të, për shvenzan. Po presim ditët dhe javët në vijim, se qëfar dhëtë në sjelin pushtetarët. Mos haroj, mirë që i prej ka qëtu, qëten sponsor të emisionit, edhe që kjo sponsor të emisionit, kjo është ditari vëzhales, mos i besoni këtëne. Kjo ditari servis, kjo përmim shef të tjirat, jo, jeni kjalli pranta, ju jeni cërbis, e do një Kosovën kesh me po. Po thuna ka nol të gjinë, Albinia. Jo, ka nol të gjinë. Shpo kini ka. Gjitha ka nol të gjinë, gjeresu, ka të knena, a vëdën frutex, a vëdën bira mëreja, a vëdën... Tash me soka, jeni mësu milionat mi marë. Tash me soka, këshire Golden Eagle, këtu. Për në ryshe, Golden Eagle, përves tregut Kosovës, importohet, eksportohet, gjithë më shtilët importohet e eksportohet, i aqëlloj kërët menohën, dhe më thonë, për që aty në shpejt e huqi ka pak, dhe më thonë, eksportohet në një 30 venet botës, pije natural, frutex, bira morea, kafe, espresso, pavin, tash, kalujmë të pjesa që me gjasë dhe pju pelqen pak ma shumë, pjesa rjetëve sociale, e hekëm që afrë dhe këtë militantin, që to kam rinë, dhe më thonë, s'po më hinë Facebook vitune. Hinë mesajë të others këta. Hinë mesajë filtered këta. Hinë Twitter këta. A keni mërë jetë ju, a s'keni ja. Qa bënë ju, vlo? A hinë njerës më sporë. Na punojmë për të mirë të Kosovës. Qysh për të mirë të Kosovës? Jo. Qa t'ju thëtë Albini ju bëni? Normal, se Albini e ko mirë. E t'hik t'i lumi Allah, t'hik t'i bashkë me Albinin.